Përshëndetje të gjithëve. Mishpule me rosnica do përgatisim ditën e sotme. Është një recetë shumë e thjeshtë dhe vetëm 3 përbërës kërkon. Sigurisht pa llogaritur erëzat. Ktu kam mishin e pulës, të cilët i kam shtuar krip, piper të zi dhe vaj ulliri. E skuqim plotësisht nga të dy anët, sigurisht që për skuqje unë gjithmonë përdor kapak. Pula jo vetëm skuqet, por edhe zbutet shumë. Në tas kam shtuar një gotë me miell, gota është 200 ml, i shtuam edhe një vezë. Fillojmë të formojmë rosnicat. Mielli do shpërbëhet i gjithë kokriza. E kemi gati për ta skuqur. Në një tikan shtojmë edhe vaj ulliri edhe gjalp. I bashkojmë të dyja së bashku. Dhe më pas do shtojmë kokrizat e rosnicave. Rosnicat mund t'i përgatisni vetë në mënyrë fare të thjeshtë si i përgatita unë, ose mund t'i blini edhe të gatshme. Shtojmë rosnicat dhe vazhdojmë skuqjen e tyre derisa të marrin ngjyrë të kuqet të çelur, jo të errët. Natyrisht që në kohën që rosnicat skuqen, duhet t'i rrim pranë dhe t'i përzijim shumë shpesh. Pak nga pak rosnicat po fillojnë të marrin ngjyrë. Edhe mishi është skuqur plotësisht, e mbuloj me 1 litër ujë. E rregulloj me krip. I vendosim kapakun dhe lëm të zihej. Në momentin që fillon të zihej, i shtojmë edhe 2 gjethe dafine. Edhe rosnicat janë skuqur. Kam punuar në zjarr mesatar. Bashkojmë rosnicat me pulën. Dhe po tek i njëjti dikan shtuam 2 lukë të gjellës me salcë tomateje. E thajmë pak në tikan, më pas i shtojmë një gotë me ujë që do të tretet salca. E kemi gati, e bashkojmë në tenxhere me pulën dhe rosnicat. I vendosim kapakun e lëmë të zihej për 10 minuta. Derisa rosnicat të fillojnë të zbuten. Në fund fare mua më pëlqen të shtoj rigon. Ka filluar lëngu të trashet. Shtojmë edhe rigonin. Fikim zjarin dhe e lëm të qetësohet për 5 deri në 10 minuta që rosnicat të lidhen. Është momenti për ta shërbyer dhe duken perfekt. Aroma vjen e mrekullueshme. Dhe sigurisht që të kënaqin me shijen. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme, një recetë tradicionale që shijon edhe në dimër edhe në verë. Ju falenderoj që më ndiqni.